Suriye, El-Ahkaf, Mekkase, 35 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit. Ha, mim. Ky libër është shpalur prej Allahut, të plot fuqishmit dhe të urtit. Ne i kemi krijuar qiejt dhe tokën dhe çfarë gjendet midis tyre, me qëllim të plot dhe me afat të caktuar. E megjithatë, mohuesit shmangen nga ajo që u është paralajmëruar. Thuaju, a i shihni ata që i adhuroni në vend të Allahut? Më tregoni çfarë pjesë të tokës kanë krijuar ata? Mos vallë kanë ndonjë pjesë në krijimin e qiejve? Mos sillni një libër të shpallur para këtij, Kuranit, ose ndonjë gjurm tjetër të dijes hyjnore, nëse flisni të vërtetën. Kush është më i humbur se ai, i cili në vend të Allahut u lutet atyre që nuk mund të përgjigjen deri në ditën e kiametit, e që janë krejtësisht pa vetë dishëm ndaj lutjes së tyre? Kur të tubohen njerëzit në ditën e gjykimit, idhujt do të jenë armiq të tyre dhe do të mohojnë adhurimin e tyre. Kur mohuesve u lexohen shpalljet tona të qarta, ata thonë për të vërtetën Kuranin që u vjen: kjo është magji e qartë. Ose, ata thonë: ai, Muhamedi, e ka trilluar vetë atë Kuranin. Thuaju, por nëse unë e trilloj atë, ju nuk do të mund të më mbroni nga dënimi i Allahut. Ai i di më së miri të gjitha shpifjet tuaja për të Kuranin. Mjafton ai, dëshmitar ndërmjet meje dhe jush. Ai është falës dhe mëshirë plot. Thuaju, unë nuk jam i pari i dërguar dhe nuk e di çfarë do të ndodhë me mua ose me ju. Unë ndjek vetëm atë që më është shpalur dhe kam për detyrë vetëm të jap paralajmërime të qarta. Thuaju, më tregoni se ç'do të bëhet me ju, nëse Kurani është vërtet prej Allahut e ju e mohoni, ndërkohë që një dëshmitar nga bitë e Izraelit dëshmon për vërtetësinë e tij dhe e beson atë, kurse ju tregoheni kryelart. Me të vërtet Allahu nuk i udhëzon në rrugë të drejtë njerëzit e pa drejtë. Mohuesit thonë për besimtarët: nëse Kurani do të ishte ndonjë gjë e mirë, ata nuk do ta kishin besuar atë para nesh. E përderisa ata nuk e pranojnë udhëzimin e tij, ata thonë: ky është një trillim i lashtë. Para Kuranit është shpallur libri i Musait, një udhërrëfyes dhe mëshirë për gjithë njerëzimin. Ky libër, Kurani, e vërteton atë. Ai është shpallur në gjuhën arabe për t'i paralajmëruar ata që bëjnë të këqija dhe për t'u sjellë lajme të mira punë drejtëve. Pa dyshim, ata që thonë: Zoti ynë është Allahu, dhe pastaj qëndrojnë në rrugën e drejtë, nuk do të kenë arsye për t'u friksuar e as për t'u dëshpëruar kur t'u vi i vdekja. Ata do të jenë banor të xhenetit, ku do të qëndrojnë përgjithmonë si shpërblim për atë që kanë punuar. Njeriu e kemi porositur të jeti sjellshëm ndaj prindërve të vet. Nëna e mbart atë me mund dhe me mund e lind. Ai mbartet dhe ushqehet me gji për 30 muaj, dhe kur arrin në moshën e burrërisë e i mbush 40 vjet, ai thot: o Zoti im, më frymëzo që të të falenderoj për begatit që ti më ke dhënë mua dhe prindërve të mi, dhe që të bëj vepra të mira me të cilat ti do t'i jesh i kënaqur. Më dhuro pasardhës të mirë, tek ty kthehem i penduar, dhe ty
të dorëzohen. Këta janë ata njerëz të cilëve do t'u apranojmë veprat e tyre më të mira, e nuk do t'u avëm re veprat e tyre të këqija. Ata do të jenë banorët e xhenetit. Ky është premtimi i vërtet që u është premtuar. Mirë po, ndonjëri u thot prindërve të vet: uff, ju, apo më premtoni se do të ringjallem, ndonë se para meje kanë kaluar shumë brezni? Kur ata i drejtohen Allahut për ndihmë, duke i thënë djalit: mjerë për ty, beso, sepse premtimi i Allahut është i vërtet, ai përgjigjet: këto janë vetëm prallat e popujve të lashtë. Njerëz të tillë do të pësojnë fatin e kombeve të kaluara prej gjindeve dhe njerëzve, ndaj të cilve u përmbush fjala e dënimit. Vërtet, ata janë për herë të humburit. Për të gjithë do të ketë shkallë të caktuara, si pas asaj që kanë punuar, në mënyrë që Allahu t'i shpërblej për veprat e tyre. Askujt nuk do t'i bëhet pa drejtësi. Ditën, kur ata që kanë mohuar do të vihen para zjarrit, do t'u thuhet: ju keni shfrytëzuar gjithë të mirat në jetën tuaj toksore dhe jeni kënaqur me to, ndërsa sot do të ndëshkoheni me dënim poshtërues, sepse keni qenë arrogant në tokë, pa kurfar të drejte dhe nuk i jeni bindur Allahut. Kujtoje vëllain e fisit Ad, Hudin, kur e paralajmëroi popullin e vet në Ahkaf, ndërsa ka pasur paralajmërues edhe para tij, edhe pas tij, kur u tha: adhuroni vetëm Allahun, unë me të vërtet kam frikë se do t'ju godas dënimi i ditës së madhe. Ata u përgjigjen: vallë, a ke ardhur të na largosh ne prej hynive tona? Sillna atë dënim që po na premton, dhe të shohim nëse thua të vërtetën. Ai u tha atyre: vetëm Allahu e di se kur do të vi dënimi. Unë kam për detyrë vetëm që t'ju përcjell mesazhin për të cilin jam dërguar, por unë po shoh se ju jeni popull i zhytur në padije. Dhe kur pan një re që u duk se vinte në drejtim të luginave të tyre, ata than: kjo re po sjell shiun. Jo, u përgjigj ai, kjo është ajo që ju e keni shpejtuar, një erë që mbart një dënim të dhëmshëm, që me urdhërin e Allahut shkatëron çdo gjë. E në mëngjez u pan vetëm shtëpitë e tyre të zbrazëta. Ja kështu e ndëshkojmë ne popullin keqbërës. Ne i kishim bërë ata më të fuqishëm se ju, dhe u kishim dhënë atyre dëgjimin, shikimin dhe zemrën, por as dëgjimi i tyre, as shikimi i tyre, as zemra i tyre nuk u sollën kur farë dobije, sepse mohuan shpalljet e Allahut. Ata i goditi ajo me të cilën talëshin. Edhe më parë, ne kemi shkatëruar vendbanime rreth jush, e ua kemi shpjeguar atyre shpalljet tona, që ata të mund të ktheheshin në rrugën e drejtë. Përse nuk u erdhë në ndihmë atyre idhujt që i adhuruan si zota krahas Allahut për t'u afruar tek ai? Vërtet idhujt i lanë baltë ata. Këto ishin vetëm gënjeshtrat dhe shpifjet e tyre, idhujtarve. Kur ne dërguam te ty një grup gjindesh për të dëgjuar Kur'anin, ata kur erdhën i than njëri tjetrit: heshtni. Dhe kur përfundoi leximi, ata u kthyen te populli i tyre si këshillues. Ata than: o populli ynë, ne dëgjuam një libër të shpallur pas Musait, i cili vërteton shpalljet para tij, udhëzon nga e vërteta dhe tregon rrugën e drejtë. O populli ynë, përgjigjuni thirrësit e Allahut dhe besojini atij. Ai do t'ju afal gjunahet tuaja dhe do t'ju shpëtoj
prej dënimit të dhemshëm. Ndërsa ata që nuk i përgjigjen thirrësit të Allahut, nuk do të mund t'i ikin atij në tokë. Për ata, s'ka mbrojtës tjetër përveç ti. Ata janë në humbje të madhe. A nuk e shohin ata se Allahu, i cili krijoi qiejt dhe tokën, pa u lodhur as pak në krijimin e tyre, është i fuqishëm t'i ngjallë të vdekurit? Po, ai është vërtet i fuqishëm për çdo gjë. Ditën, kur ata që kanë mohuar do të përballen me zjarrin, do t'u thuhet: Vall, a nuk është kjo e vërtet? Ata do të thonë: Po për Zotin ton. Ai do të thotë: Atëherë shijoni dënimin për mohimin që keni bërë. Prandaj, ti bëhu i durueshëm, o Muhammed, ashtu siç kanë duruar me këmbëngulje të dërguarit e vendosur, dhe mos kërko shpejtimin e dënimit për ata. Ditën, kur të përjetojnë atë që u është premtuar, atyre do të duket se kanë qëndruar në tokë vetëm një çast të ditës. Kjo është shpallje e qartë. E kush do të shkatërrohet tjetër përveç popullit të pabindur?